Ky njeri shprehu mendimet e tij lidhur me traditat dhe jetesën e tij. Ai shprehu kënaqësinë për traditat e mëparshme, duke theksuar se ato kanë qenë një pjesë e rëndësishme e kulturës dhe jetës së tij. Megjithatë, ai shprehu shqetësimin se këto tradita tani janë paksuar dhe në shumë raste nuk vlerësohen më si duhet. Ai beson se vlerat dhe praktikat e kaluara duhet të ruhen e të respektohen, pasi ato janë pjesë e identitetit të shoqërisë tonë. Për sa i përket jetës së tij personale, theksoi se jeton një jetë të shëndetshme dhe ka një rutinë të shëndetshme ditore. Ai ndjen se është në harmoni me veten dhe nuk ankon për asgjë, duke u përpjekur gjithmonë të mbajë një qëndrim pozitiv ndaj jetës së tij. Në përgjithësi, ai është një njeri që përpiqet të jetojë në përputhje me vlerat që ka, duke u fokusuar në shëndetin e tij fizik dhe mendor dhe duke ruajtur një lidhje me traditat e tij, dhe pse ato nuk janë aq të pranishme në jetën e tij të përditshme. Kamer Hajdini. Prej cilit vend? Sllatinës këtu. Sllatina. Po. Edhe sa vjet i je? Që tash me 30 në dorë i boj 80. 80 vjet, po, a? Qysh je me shnet? O, tensioni po mu s'ka pak, edhe sheqeri, se kështu nom, sa po muj me dalë, mira, nuk o se 80 vjet janë kogja të mdhaja. Po. Edhe në atëherë kemi pas hjekat të mdhaja, vllaj vëllë. Edhe prej këtyne 80 vjetëve, çka man men? Prej kur je kon i vogël? O, pa Allah, gjithçka, po s'po di ku m'ja nisi, gjithçka. Mas pari... A ke shku në shkollë? Po, tetëvjeçarin e kam, edhe shkollën e mesme kam teknike të xehetarisë në Obiliq e kam pas krye. Po. Kombinat kam punu si bagerist, shumë punë, po edhe bagerist mas mrami. Po. Kem punu aty dikun rreth 30 vjet. Se një 10 vjet na patën qitë, a din tani po ta shku në Gjermani, atje një 7-8 vjet kam nejtë si azil. Pse shkove në Gjermani? O, kushtet i kisha 13 fëmijë, do kemi shkollu gjithqysh, të po. S'kish, një na qitën prej punës në dhjetën, tani në 93-ën po ta shkua, e kum nejt deri mas lufte. Kur u leju këtu mu kthy në punë, jam kthy i pari gati, edhe ja kemi nisë tani punës edhe një 12 vjet mas lufte, e të dolën, veç penzie, rroku 65 vjet. Po. Dolën penzie. Kështu që mirë ka shku, s'kem pas diçka problem. Se gjatë luftës që më konë jashtë, s'kem pas kurgjë. Po, nuk e kam. Ja, edhe fëmin, i kem pas qitë jashtë. Në konë Shqipni një 3 muj. Atje po ta kërku me i marrë, po këta gjermënd vëlla e dishin, gjithë sen e dishin kur Qa bëhet? Po më thot një aty se sindikatit, tha garantoj si mena 3 mujve, tha kanë më kthy fëmijën në shpi. Po. Thash, po çfarë që e kanë kallë atje krejt, e kanë vras disa gra, fëmijë, pleqe, gjithçka. Unë, tha, të garantoj, tha, po unë nuk muj, tha, me i marrë, po më shku, tha, ata në social kanë në Shqipni, e ata na e qofshin, tha, na e pranoj. Po të një shku dhe këta nuk s'muj, tha, me i marrë fëmijën, veç një dy, po ta marrë një të madhe, një me vizë. Po. E këta tjetë jo, vlla, janë kthy, tash janë tonë, kanë kry shkolla, janë punësu gati tonë. Po. E mirë i kanë senet, janë martua, janë... E përmenet që, e përmenet që në kohë të luftës je kanë në Gjermani, e familjen e ke pas këto, mirë po, a ke mujtë me ndëgju, a ke mujtë me kontaktu me Po, e kem pas një kojshi që to dy kanë pas telefonit, një është Berish, një është Jeshenic, e i thirrsha pej atjeshit, më kallëzish në vëllat ke, çdo sen të ke vëllaj, këmë të kallëzu sa nin pe di, a është mirë, a s'janë keqa, po nuk i kanë ngucë, kur i kanë ngucë, i kanë qitë që të qeshmja tonë, po. Katunin, e të një pej atyshit janë dalë për Shqipni, komplet katuni edhe me fëmijët mi, me kret, ishin konë dikun Përmet atje në kufi me Greqin. Po. Ka nejtë atje gati 3 muj. Të një kur u liru këto, janë kthy apet nëpër shpia, janë shku në shkollë, kanë kry fakultet gati tonë, mesëm tonë e kanë, po fakultet janë ja gjashta, shtata, po. Që e kanë kry fakultetin, tash janë nëpër puna. Dy, tri, janë profesoresha, tjerët janë qëtu nëpër puna tjera diçka. E, në fakultet janë dikun 7 vetë. Po. Veç nuk kem pas kë diçka të dom për. Tyne pa serbe se fëmija janë konë t'ri ata, kanë bo kurrfarë rezistence e nuk i kanë janë ndalë me katun të një ma. Masi u, u kthyn tonë, u kthyn të një këta tonë, na po të ndonë do nihma, do kauçe, do jargona, do shinxhera, mas lufte, se ishin pas shpijat tona nuk i ka djegë. Se kishin pas nejt aty, se në konë si në qendër atje, jashtë. Po, prish ka pak dyert i kishin pas, e do tepia ato krejt i kishin pas prishë. Po të një na kanë dhonë pak nihma, do kauça, do si shinxhera, do diçka veç. Të një unë gjallëm edhe vetë, u ktheva në punë, kisha edhe do pare prej Gjermanisë, edhe edhe puna, Nuk kemi hjek. Nuk kemi hjek. Mirë ka shku. Kur u ktheve në Kosovë, çka ke bo? A, jom shku menjëherë në kombinat, bile pa ta qun dy fëmi, me i thonë drejtorit, që se kem pas Muhedin Haxhiun drejtor, unë i Llapit. Kon drejtor i mirë, edhe thëmë që unë po ve, po nuk kom, se pa pas aeroplan, pa u mush, ata për një nuk e prushin aeroplanin prej Gjermanisë. Po. Tani na u lajmërum do që deshëm mu kthy për punë këtu. Edhe të në shqipë mosh aeroplanin, na prun, drejt në punë. Fëmija tani do nëpër shkolla, do jenë konë të punësun ma përpara, punësun nëpër venat vetë. Një kom që ti në fakultet, këtu në Nobilis. Mm. është profesoresh edhe është kryetare sindikatit për Obiliq. Po. Një kom Prishtinë që të lëmë, Fushë Kosovë, ajo është me gjithë qika, krejt janë punësua, profesoresha. Po. Të që mirë janë, mirë janë tanë. Një djalë e kom në Francë atje, ai ka ble shpije, u martue, ka dy fëmije, edhe ai mirë po jeton atje. Po. Na këtu tash, Mirë, penzie jam gati që 15 vjet. Penzie. Të paska ra disa vjet me kanë jashtë Kosovës, mirëpo, a ke menu me jetu atje? Jo, vallahi, edhe deklaratën e parë kur e kom dhonë, tha qa me nënë, tha që të lirohet diçka, tha shumë e du mu kthy. Po. Edhe të një për herë, si U liru ka, jam shku atje në, në sindikat, aja më ka lajmëru atje në kryesi, edhe për herë më kanë qu thirrjen, tha pari aeroplan që të vjen, tha kemi me të kthye. Edhe më kanë marrë, më kanë kthye, tha merr ça të dush me veti, tha kisha mora do frigidere, do farë, vogla që ishin do farë sene që të një, ene, një diçka edhe, erdha dhe këtu në aeroplan Sllatinë, mm. Tani aty i shkon kerri, na dajke nëpër shpia, dhe në shpi ka pas me na pru, që ashtu i shkon urdhni prej ty, nëse erdhën fëmija dulën me kerr me marrë, ata thanë jo ty po s'guxojmë, thanë drejt na kemi çu deri në shpi. Po. E më prunë tani deri në shpi. Kështu që nuk u kon keq, mirë kon. Po me një dy, kurgjo, kurse të tjerët ka shumë, shumë të vorfën ka. Po. Vallahi nuk po janë një ti. Vallahi dikush ka shku shumë larg, e fukarat nuk po i këqyrë kurrë. Tash qysh doket jeta aty? Për mua, për gjithë. Për ty? Jo, unë mirë kam, janë tonë të mija në punë, po një shoqen e kam ka gjasë mu që e ma ka pru më është, po do të minimu e çdo herë, me u çu me dalë deri në banjë aty, tash mos me konë, jo, unë janë një qikë, nuk muj me dalë kërkun. Po. Do të më nejtë me ta që aty gjithë ditën, vëlla ditë, natë. E kur po është e qika, të një ajo po, po më ndërron, e që kështu që merr shpesh, vjen te shpia, merr atje, dalëm, mu enë, pak se me nejtë edhe gjithë. Unë gjë rate nuk, nuk e dënë as trupi, se edhe, e që një ditë që dalë si sajde, a ditë dhe kam tensionin në aksham kur e mati, bash mirë. Po. Nesër të një, se natën edhe pej dhimte, pej sheqeri, po ngritet, po kam ato ilaçet ato, po i përdori izolina që ato sene. Veç edhe këta të Fushë Kosovës po na ndihmojnë këgja. Po. Na kanë leju izolina, do aparata me mat tensionin e edhe këta po mundohen diçka, po kanë shumë njerëz. Po. Jo, këgja zërë tash. Që një me me të hatri, pëse s'po vinte unë, s'mëj, se ka fushë Kosova, ka disa katune, po. Ta do të me shua, ka mos, se janë konë si vjetë, dy tri herë ato motrat, e më kanë vizitu, që a ki nevojë, thash, kurgjë, veç për mjek, marrë ka herë me na vizitu. Po. Se pse thash, shoqja u metë, ratë, po jetën i harrun, nuk erdhën, nuk erdhën. Se se kanë punë shumë edhe ato nuk po them po. që diçka se s'kanë kundër meje kurgjë, as unë kundër tyne, po kanë punë. Po. Që... Sa vjet i ke pas kur je martu? Valla kam 27 qështu. 27 vjet. Po. A e gjete vetë a me mësit? Jo, valla, e me mësit, e kom lypë disa vena, se jem në të ardhën pej Drvarit, që ka. Po. E po të kallzoj drejt, se të po të rrej, nuk ma dhëshin se folshin keq. Gjonë s'kisha tybe, po. Isha ardhë në katun tuj këtu në Sllatinë, e folshin keq. E Qysh kanë folë keq, apo më kallzon? Ha të thëshin jo rraxhaxhi, jo problema, ja janë kështu. Pa ju njoft hiç, a? Pa njoft hiç, se na i kem shpijat e në tonë të po. Ana Benzi atje në këpshë dalë një herë, sigurisht je dalë. Po. E atëherë s'ka pas shpija këtu nërmjet një krejtare në konë. Jo për që në zonë nora, jo problema tybe, jo si bëjshëm, po Kur të njëri me folë keq gjonë, gjonë qamos, e të një mjek, e kish pas një qikë një kushërinit vetë aty, e i thatë ati vllaut se punojshin bashkë, këtu në po. kombinat, të ta e martove, vllaun, të të vëlloa jove, po këqyrëm ka pak, ka pak, të të po qështu është. E jo, e mësiti më pa gjithë. Eve që me pas e këmë pas dhe Kur u martu, as e kom ditë që a, që ka sa ajo për mua, e veç me fjalë që të të burrave të grave. E qysh arritët m'u bashku tani mas kejt kësaj që theshin kin, kanë folë Valla, 40 kjerë jemi konë atëherë me kual, dy kjerët më luta, që jemi shku e kemi marrë. Që sa droma që përshkojnë, atëherë jo, s'kish droma në A ke shku, a ke shku ti? Ja, i ma zara, ha, më pa gjetë një qenë stup, sa më shinë. Pse? E kum pas bë vëllakën një ranë, konë fort, burrë i mirë. Edhe një djallë e tina më konë një mësus, po jo, nuk e, nuk e lejëshin ajo ku, atje, as me po, po. pas mujtë veç me po një herë, sikur, sikur me shku me marrë. A ma mirë me gjetë vetë, a me mësit? Vallahi, tash po i gjojnë vetë, po nuk po vazhdojnë shumë, shumë Atëherë një ditë më të kallzua se i ngoj ka pak lajmet që ai marrë vesh, që s'muj, s'muj. Po. Edhe një i Drenicës ashtu për këtë hamamin Klinën. Po. 2050 femna tha janë, po harës disa vjet i ka, tha që janë do. Po. E vëllaj atëherë, këtë Jugoslavia që u konë bashkë si ka pas 2500 gra, mu do. Ma vendosni mi konë na, Që marteshin me mësit, se tash. Tash po shkon po jetën në disa muaj bashkëjetesë, prishin, për pak sen prishin, mu të një s'ka drejt që i hujdisë. Qysh duhet me rujt një martesë për me kalu mirë me zë? Vallaj, duhet me pas mirëkuptim dytë. Edhe ajo zoja edhe ky partneri. Po tash tu dalë, po shohin gjithçka, jo, Zarë për i të këtë një tjetër i ma i mirë, ja, sa që ashtu edhe po prishën se. S'mundet njeri me u prish për një fjalë... Për një fjalë. Për një fjalë s'prishet njeri, ose për një problem diçka. Më një s'na, s'ka kush që s'ka problem. Po. Po, ajo rregullohet mrena pak dita, minuta, ora. E tash jo, tash vallai nuk është për një pleq nuk ka mirë për këta të ritë. Nuk është se të një po ka problem edhe familja, se me po. konë veç ata dy. Po. Po vjen të një tu problemi, pse u do, qysh u do, hajde tash një nërgjen, jo, ti je fajtor, ai fajtor, po shkon nalt puna. Po. Kështu, me pas mirëkuptim, a do që e qojnë mirë, vallë, do me ju morë lakmi, dikush e qon fort jetën e ka të mirë, që ajo martesë e rregull, e mirë, e tëna. A ka pas ndami ma përpara? Ka pas, po shumë pak, shumë pak. Shumë pak. Vallai, shumë pak, që to ka thënë, në kësaj dhe s'ke një, vile që ka pas dikun. Po të një kur u lemu që televizori e diçka, këta kallzeshin ma shumë. Se atëherë përpara, s'kem pas televizor, do kenë në pazar, kur dalshem me po në sheqe, në këshie, me kallzu diçka qa bo, që tu qa bo. E tash, tash televizori të një kur dul, atëherë ma u marrke vesh, jo, u do që ky, jo, ken pleqnia, jo, ja qetën që ka qëfore me i kthye, dhonre, jo, qika, se dhonre nuk pat faj, po qika s'dashte me i nejte. Se të një, në foka pleqë me shku atje me hongër darkë, e ha, atje ha ka. Po. E, jo, ti, ti. A keni pas musafir shumë përpara? Po, vallaj, e tash nuk po vje kërkush. Pse? O, ty, bezdi e ndalë së të kjerë, e shë qikat vinë me pat nonën e vetë, nuk rrinë një sahat, dy, edhe si, si vinë me dhe qikat veta, ato nuk e din që jenë konë. Me njëherë në telefon të vërë, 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 Me telefone. Po, që edhe kur të shkojsh dikun, po s'ne i plak, si kur në që këshu që që i kem, se këta të rritë me njëherë telefonin në dorë, aty mos ki qarren. Ti e përdor telefonin? Jo, po që kur të më thirë kështu dikush edhe do droma që ti janë të drenica, po edhe në farë programi, që ata e këqyri ka herë, Po. këtu dikun në premte në është, E që ata e këqyri se ja, jas, se kjo edhe është dëmshëm për symër, na edhe pleq nuk shohë mirë, edhe me këqyri këto, kjo më një reflekton, nuk është i mirë. A kishe dasht me rikthy naj traditë ma përpara që u kanë, a kishe dasht me rikthy prap? Çka kishe dasht? Valla, e me thonë drejtën, kjo, na atëherë kem pas vërfni, ato s'kisha pranu me këthy kur, Se atëherë këta ka pas vërfni shumë. Po. E që të të tjera do darsma do më të mira në konë atëherë ka tri ditë, kotra bëj shumë. Tash shkon në darsëm, unë edhe nuk po shkoj, vallahi shumë herë më thirrin, se çfarë çfarë muzike, e veç me ra atina kazanit vesht për t'i qetë. Po. Nuk më e baj me ti. Në jo, vallahi, boci, kjo sa atëherë kem pas konatore, kem pas dëfatore atje të gratë, U bojke burrat janë kona qik, gratë qik. Tash ja, gra e burra në vend, dhe kush që po bëhën, me qukë si trend. Ja, pasha zotin. A të ka ra me shku tash nëpër darsma? Po ka herë dikun, dikun s'po kom qare, po nuk rrishëm. Po. Se kom një mik për shembull të mira, një familje se pa shku s'ki qare, se... Po. A me nejtë shumë ja, me shkoj ja bëj për hajre dhe rri pak e, si t'ja nisin ata të ponat ata, unë e drejt për shpije të një bote, si të kom një këshi e kom edhe shok edhe kom jaran një rvaikun. Po. Aty më ka thirrë që dy herë, ty për në kumujt me shku, vallahi, vaj ka shumë zhurmë më folë se nuk po mu e bëj. Po. Po atë ke se i nalëm, thash, ja, ja, s'prishet darsmja për një njeri me i nalë, ata 23 vjetë dalshin me këciju, në jo nalë muzikën, ja, e ma mirë po rrinë shpis të, të holla. E ja, të, e kështu pasuni, thash, kena tonë, një pakicë është që ka të vorfën, po shteti s'po ju nimo kurgjë. Po. Shteti nuk është tu ju nimu kurgjë. Veç që kjo farë kastrati që kjo farë hoxha, ai ka punu vëlla boll. Se ja, që këta këtu tonë janë pasuni ka vëlla e sjellë skajt edhe nuk di kujna që ja ka maru në shpi dikun një fukare. Po. Ja. E ai me nihma që do të t'jashtme, Ka maru kogja shumë shpia fukareve, bash ai është shumë fort njeri i mirë. E këta ta tjerët jo type, jo vëllai se kanë mundësi që kanë bo për veti, po. kanë mundësi bile me ja maru dikuj një fukareja, një, dyja, një shpi, po jo type nuk kanë durën në grësht, nuk mundën me shtrese, veç për veti. E, nuk është mirë. Po. Jeta mas penzionit, kallzom qysh është, qysh po kalon, çka ka ndryshu? Nuk ka keq, po edhe mirë jo se pleq nuk ka. Po. S'ki me korren, pos të shpia që të, mos me konë do fëmi të vogël djalit, s'ka mos me konë do fëmi të vogël djalit me lu me ta ty, bëndi që kësha bo gjithë ditën. Se s'ki, kjo një, kështu që një tjetër katun atje në Harilaq, Se edhe unë jam që t'ja qek katuni. Po. Kam ardhë, kam sllotin, kam dhe shok, po, po me dita janë aty, as janë. Po. Edhe, kështu që, veç me qata thëmi gjithë ditën në lujë, janë të vëcër, sikur, sikur, mulla. A ma shumë duhet një patime sa ata fëmija? Po, sa zotin në duket se atëherë kum harrua, ma shumë këta, këta i duhet. Se atëherë jo s'kisha punë, jo në punë isha vetën, i kisha 13 fmi, jo vetën punë, u dofke jo në mal dru atëherë, ta tash në bo këta në më rrymë, po, po atëherë u dofke vetë, gjithkun. Po. E ma pak ty, për në maj mend që ku marrë një fmi në dorë me dalë me shëtit me ta. Tash ata majmunat, o besa në ratë jam, vinë mi prek në komt, që u gjësh. Po atë një bëheq në pitushët. Ja që u që u gjësh. Kopin kap për gishti, dolëm se kem vene, aha, kem vene aty boll pemë, ka. Hajde me dalë për jashtë atje, ja. Veç fëmija e djalit po dëshin fort. Për fund, a ki naj mesazh për rininë? O bosha zotin. Naj porosi diçka. Po të java ti porosit kur së ngujnë. Po të java. Çka kishe dash me të ngu? Po i valloj, mos me, mos me shku qështu që të të rritë shumë nuk, nuk, nuk kanë bashkëpunim fort me, me, me prind. Po. Këta gjithkush në kryen veti, aja nuk, nuk shkon. E faleminderit se ju përshëndes. Faleminderit edhe për ju. Kini fat. Thank.